Activitete e portkaluar kohen de vlora de oratori. De rigni zet viet mopar, jeta shokerore e poplitar bresh, zviloge im bronda gitonis. Duke caluar mi dis rugizza ve abitesce mungere e ingarti e atiure chi jastre alizoni in lidien e bucur arbrest grscetave. Bashk menjot shmushem shamikoket chuaitur kesa. Simbol i curores nuses. Gruai arbresh admirogei de duhei jo vetem në kërcim dhe në këng, por mbi të gjitha vepres së saj, konstante të transmitimi ngojor të vlerave të rëndësishme, mes të cilave atë të solidaritetit. Gjitonet në fakt ndimoheshin njeri me tjetrin, në aktiviteti e ndryshme, dhe që vashat mësonin edhe për të kujdesur për të fëmijet më të vigjel që gjitones. Në këtë mënyrë, vajza bogi e dhenjë, për lavdërime dhe për dashuri, edhe vetim për mes fjaleve të një ninule. Nina Nanna. E bukuratsis, fjominci. Elani no, fjoj bi e pramus gjo. Elani no, fjoj bi e pramus gjo. Fjoj bi. Fjoj bim njera prom, njera që vjenja to. Elani no, fjoj bim lje pramus gjo. Elani no, e pramus gjo. Elani no, fjoj pi, e pramus gjo. Grat ishin gjithmonë të zona me punet, e përditshme, dhe të vetim dalje që mund të bënin, ishin vizita e mirësieljes. Dëgjimi i mëshes ose vajtia për të mbushur ujit e burimi. Në rrethanat e kësaj të fundit gjitonet, në pritje për të mbushur ujit, përfitohin për të kërcier duke therrehur vëmendjen e ndonjë të riu që ndalohej për t'i pari fshuerazi duke i krahasuar me lulet delikat të fushës.
kažemo kuri. Poreno ju rodi me drigne me ši, se pažemo kuri, se pažemo kuri.